Futbolisti kombëtare shqiptare Eros Gresda dhe modelja Oriola Marashi për disa muaj që janë luduar për një lidhje me syre. Dyshimet për këtë që nisën kur dyshja kaloi disa ditë pushimi në Meksik. Gjeshmërit midis fotove të tyre bën që shumë shpejt të ktheheshin në qendër të vëmendjes. Më pas do të vazhdonin postimet nga një tyvën gjatë periudhës së karantinës, e ndërsa media do të zgjenin rreth romancës së tyre, çifti preferuan të heshtnin. Kjo deri në momentin kur do të ishte vetë futbollisti që tërthorazi do të pranonte lidhjen me modelen bukuroshe. Gjatë një interviste për Top Channel, Gresda do të fliste për ditët në karantinë dhe për ditëlindjen që e kaloi në kushte të tilla. Po, më në fund erdhi lajmi që do mund të vazhdojmë stërvitje. Do fillojmë të stërvitemi me grupin me trajnerin e atletikës, pastaj do të shikojmë se si do të shkojë situata. Pasi mund të shkojmë në ndonjë vend për përgatitje. Ajo nuk dihet. Si fëmijë kam qenë shumë i dhënë pas Formula 1. Ku mbaroi stërvitjen, luaj online Formula 1. Nuk është se kam festuar ndonjë gjë, thjesht e kam kaluar në shtëpi. Më ka ndihmuar e dashura për tortën, u shpreh Gresda. E si për rastësi, ishte e njëjta tortë që modelja postoi në faqen e saj të Instagramit për të shprehur urimin për ditëlindjen e të dashurit të saj. E po tani nuk na mbetet gjë tjetër veç se të urojmë dyshim për romancën e tyre.